Giganti, Granit Xhaka që e kemi mrapa tjetra fotografi është Embolo, është Granitin edhe mas po folit tash për Ragipin po të Ragipi edhe tek ndoshta më kalon domethënë një për njerëzve të cilët kam raporte shumë mira me secilin, mirë po edhe Ragipi dhe Graniti janë një familje të cilët janë për shembull. Shembull të që duhet më marë, që janë të afërt jo vetëm këta dy mes veti, po janë këtë familja. E po ashtu tash edhe të tjerë të cilët janë fal punës të cilin e kemi bote e Graniti dhe kanalet të tjerët. Po ashtu është edhe Leonora, po ashtu është edhe Kaci, po ashtu është edhe gjithë këngëtarët të cilët ose aktorët ose çka do qoftë të cilët janë, domethënë të cilët e kanë fituar besimin me punën të cilën e kanë bërë. Nuk janë domethënë për shkak në fehimit ose në njeriu të mirë, po është puna, sa ta në rast se ti jeni person i mirë, mund me qenë në raport me njerëzillak të cilën mund me vazhdu me pini kafe, mirë po punën është diçka të cilën është personale që mund ta besojnë. Sa mirë më kanë nxjerrë Embolon në doktor. Embolon më ka ra mu taku për herë të parë që ka ardhur me vendos dhënave që më kanë shumë përshtypje si person. Domethënë din shumë fjalë shqip. Ashtu Po. Edhe është shumë edhe është shumë i afërt, edhe është shumë i respektueshëm. Domethënë nuk ka një javë që më shumë veç më përshëndet. Është bravo. Është fantastik. Me qenë se ishim edhe te Gipa. Për Granitin, për Ragipin, tas po folit e em si pjesë e familjes. Ragip Xhaka po nuk është vetëm me këta. Jo me të gjithë, të cilët kam raporte të mira. Nuk ka, më duket një artist i estradës që nuk është pjesë e saj. Mund mos me po. Mos të më humbin Ragipit ta përshëndes sepse është dy shqiptarë në Zvicër, përveç Arif Sulimanit që ai është i pari dhe skrasohet. Janë dy shqiptarë në Zvicër, dok Ragipi është një ndërtas, po du me fol me çfarë dhurate, po ma kanë bërë një dhuratë shumë të mirë, dy persona. Ragip Xhaka